Çfarë përfaqëson? Cilët janë? Shiko, presa kohë zotrojnë botën. Manush, Komiteti 300-ve mund të quhet me disa emra të tjerë. Mund të quhet me emrin Olimpianët, sepse kur luftuan Spartanët ishin 300 Spartanët që luftuan me në krye Leonidën, që sot Leonida janë Rothschildët, ata janë në krye të këtyre 300-ve. Dhe ndryshe quhet Qeveria e Fshehtë Botërore, po më përpara quhetur dhe Illuminati. Për herë të parë, kjo shprehje ka dalë para revolucionit borgjes francez nga policia bavareze, e cila kapi një korier që çonte disa dokumenta nga Bavaria për në Francë për të organizuar revolucionin borgjes francez nga familje të shquara të asaj kohe që ishin organizuar në atë që quheshe Adam Weishaupt, që u quhet Shoqëria e Illuminatit, e cila do të vendose rregulla në të ardhmen për organizimin e botës dhe kontroll. Pra këta do vjeshin në komandë dhe kontrollin e botës. Financiarisht këto i financonin familje të fuqishme, siç ishte familja jaudite Mendelsonëve, edhe e të tjerë. Në këtë kohë familja Rothschild akoma nuk ishte një familje fuqishme. Pararësi i cili e ngriti dinastinë për herë të parë të Rothschildëve, të cilët qëndrojnë në pozicionin 9 në hierarkinë e atij flamurit, do të thënë simbolit me 6 cepa të flamurit izraelit, në krye ke pika 9 qëndrojnë Rothschildët, Rockefellerët janë ke pika 7, edhe ke pika 8 janë prapë Rothschildët, të cilët qëndrojnë në komandë dhe kontrollë të financave botërore dhe në vitin 2016 në djenin time, edhe të ashtë kam filluar që fuqia e tyre financiare të bjerë. Atyre ju është kërkuar nga organizmat të tjera ekstra teritoriale që të mos përzien në vendimet që janë marë për qështjen e tokës, por ata vazhdojnë në përsëri të përzien duke përdorur të kukullat që kam vendosur në krye të qeverive dhe ata vetë nuk prononcojnë në asë një vend me preashtim të një nga rrethi lartë i familjes Rothschild në Shtetet Bashkuara, që është ky David Rothschild, i cili ka bërë shkrime dhe madje edhe është përplasur dhe me vajzën e presidentit Trump disa herë duke e sharë, domethënë në disa postime që ajo kishte bërë në Twitter, duke e quajtur fuck you. Domethënë ky është nga të vetmit Rothschild që di unë që është përzier në këto çështje të kohëve të fundit. Ata shfaqsohen duke thënë sot që ne nuk përzihemi, parlamentet i marrin vetë vendimet, Edi Rama për shembull në Shqipëri i ka marrë vetë, kanë zier njerëz të tyre si Bill Gates, të cilët nuk janë nga Komiteti 300-ve, por nuk janë nga grupi Audimbe, Sorosi, i cili nëpërmjet organizmave të ndryshme që kanë krijuar në shtete ndryshme të botës, kanë organizata që varen nga komiteti. Kanë krijuar gjithë agjendën. Për herë të parë për Komitetin e 300-ve ka folur ky John Coleman, i cili ka bërë të libër që e ka mbotuar unë Komiteti 300-ve, i cili është libri parë i konspiracionit që quhet, por në fakt ky është libri parë që zbulon konspiracionin dhe është libri antikonspiracionit. John Coleman ka qenë një nga drejtuesit e shërbimit sekret MI6 në Britani dhe e quajti si detyrë t'u tregonte njerëzve se çfarë ai dinte dhe kishte mësuar. Kur amerikanët dëgjuan për herë të parë për familjen, për Komitetin e 300-ve, e bën këtë si qesharak, por më vonë ata u bindën që shumë gjëra që kishte thënë dolën me kalimin e kohës. Një nga qëllimet kryesore të Komitetit të 300-ve është zbatimi i librit i teorive që ka libri i Malthusit, e sembi parimin e popullsisë, i cili është libri i parë që unë kam përkthyer dhe që e kam botuar me shpinë botuese, Helga Sikres, i cili tregon që ka një deficit në natyrë, në ligjet e natyrës, ku popullsia rritet në progresion gjeometrik, ndërsa të mirat materiale rritet në progresion aritmetik. Dhe ky deficit, vetë natyra ndërynë që ta korrigjojë, ose në qofë se nuk ndërynë natyra, atere vetë qeverit duhet të organizohen me një organizim mbi qeveritar, mbi kombëtar, dhe ti kontrollojë këto që të mos jenë në shumë të dhimshme. Me gjitha të ky John Coleman, i cili ka bërë dhe librin tjetër, Dinastia Rothschild, edhe ky libër i botuar nga shtëpia botuese Helga Sikres, ose Bankierët që sundojnë botën, ku tregohet gjithë historia e tyre, si ata kanë shtenë një pushtet të madh në përmjet letrës, ose parasë virtuale,